Kardiologu sugjeron dietën pesditore, mënyra më e sigurt për të humbur 7 kg. Dieta është një pjesë shumë e rëndësishme e stilit tonë të jetesës, por ato që janë mbi peshë, ajo kthehet në një domosdoshmëri, pasi rrezikohet nga një numër i madh sëmundje. Nëse ju apo ndonjë afërm i juaj keni probleme me mbi peshën, ne sot po ju tregojmë një plan të plot dietor. Kjo dietë është konceptuar nga një kardiolog i njohur europian. Burimi kryesor i proteinave në këtë dietë janë vezët. Mos harroni të ushtroni çdo ditë aktivitet fizik. Është edhe kjo një nevojë. Kjo dietë është shumë e thjeshtë dhe mëngjesi është gjithmonë i njëjtë. Duhet të hani rush ose banane. Dita e parë. Dreka, një portokalle, një filxhan me kos dhe një vez. Darka, dy vez të zjera, dy copa tost, gjysëm kastraveci, pak peshk dhe dy domate. Dita e dytë. Dreka, një portokall, një filxhan kos, një vez e zjerë. Darka, 125 gram mish të kuq, një filxhan me kafe ose çaj pa sheqer, një portokall. Dita e tretë. Dreka, një kastravec, një portokalle, një vez e zjerë. Darka, 125 gram mish i kuq, pak tost dhe një filxhan me kafe ose çaj pa sheqer. Dita e katërt. Dreka, tost, një portokall, 125 gram djath. Darka, e njëjtë si darkat e tjera. Dita e pestë. Dreka, tost, 200 gram peshk i gatuar, një domate. Darka, karrota të zjera dhe patate. Dietën e sapo lexuar e gjeni poshtë në kutinë e përshkrimit.